Kongresi ishte si një kongresi koza nostras. Sali Berisha është i paralele mes mënyrës si organizatët mafioze për saktojnë vrasësit për të eliminuar kundërshtarët dhe kërkesës së kërë Ministri Rama drejtuar spakut për të hetuar Berishën, pasi më herët e kishtë të cilësuar përgurërin speciale si kryes të pësës. Edi Rama kreu i organizatës u deklaroj shqiptarve se spaku është vepër e partisë socialiste ngarkoj me detyr skapin, skapin e partis. U tha se unë e dua pa tjetër në burg sa liberishën dhe në djalë opozitën. Pak minuta para konferensës së Berishës, kreu i grupit parlamentar në Kelej Dalibeaj u paraqitit deputetve një draft platform për bashkimin e demokratve që rikthente në partit të përjashtuarit pas të tjanarit, por jo sali Berishën. Propozimi kërkonte nga nga tjetër në daljen e procesit të organizimit të partis në bazë, duke e rinisur atë me një grup të përbashkët. Ishkure Ministri e hodhi poshtë platformën, dërsa ju rikëthy e kuzave për në Kelej Dalibeajnë. Një dhjur në parë që unë kam takuar, që unë kam shtuidorë, ka qenë kryetari i grupit parlamentar e në kërejt Alibej dhe deputeti Gazbardhi. Zotë Alibej i urdhruur nga edirama Rama në përmjetë Lurzin Bashës, pa diti partin demokratike në gjukatë. Dekleratën e dhënë për adysja nëjnë nga ambasadori Peter Zingraf, se demokratët duhet të shojnë nga e ardhmja, berisha e cilësoj si pozitive, duke mos e konsideruar si një mesaj kundër ti. Asë gjë kundër abeje, shumë e drejtë. Cila është platforma jonë? Integrimi Shqipërisë në bashkimin Europian. Cila është platforma e qeveris aktuale? Balkani i hapu. Bërisha u shpres për splot se Shqiptare do zjedhin platformën që i përfajson, si rrugën e vetë me drejt integrimit.